Dacă întâlnite ministria Belinda Dalu Kuktu. Të raportante, të toshte, këtu këtu e kemi defektin, këtu këtu s'kemi financën, po të marri financën e punëtorit, e kur vjen puna të mbushet gjepi, i Arbena e Metaj, i erion braqe, se kur ishe Partia Demokratike në krye, erion braqe për ti se ku shkon Arizi. Unë të shqipyës, tyja që më erde, ku shkon Arizi të ashti? Pse të më mbajen mua ato të shkretat rogaj? Mund të quash, po unë ato i quaj ka qole për para ati Arbena Metaj dhe Edi Ramës. Kur erdi Edi Ramë aty në shesh, na premtoj që Arizi do kaloj në uzin. Lekët e prapa metra, që neve 2 vjetë punuam dhe nuk na i jashu, na i dhan, nuk po i marim. Dhe taj premtoj që më falni se jam shumë e revoltuar dhe zdikë si jashu, premtoj që lekët e pambambetura do t'ja japë shpuntorve atia Beso Sulaj. Ku është Beso Sulaj të ashti? Ku është Beso Sulaj? Që i mbajti? Punoj një vit dhe neve punuam dhe nuk na u derdhen lekët në siguracione. Ku janë këta? Apo heshin. Ta shi s'man me ujë pilafi e bëm këtë realitet kështu. Që këto gratë të rinë këtu e të ndajen atje, të lëmë familjen atje, edhe të rinë këtu është absurde shumë. Ku është Erion Braqa me hapte gojën me ku është? I dini damarë tu si shpo më dali mua nga nevriku. I dini edhe këto damarë tu të bali. Ku është Erion Braqa? Pse së urlërin të ashe? Ku shko në Arizi? Jo, së është gropa e zezë uzina, gropa e zezë është qeveria e dirama, që po e shkatronë gjithë shka. Këshu i thua i atien në televizor, nuk jemi neve punëtor tu, e të ne japi lekët ato që në takon. Të bëj 37 vite, pune 2 vjeti kam humur nga pagesa e siguracioneve. Shkoj për vizit, nuk më kap njëri me dorë, pago 10.000 lekëshe, përse duhet të pagoj 10.000 lekëshe në vla? Përse? Se nuk figuron në siguracione, thotë. Edhe unë si punëtore 37 vite, 2 vite mi ka ngrështeti, se s'më ka paguar siguracione. Kaluan të gjepi e Edi Ramës, ku shkuan siguracione? Vetëm këtë të ngrini, Arbena Metaj që për qarë për ashu? Për qarë është Arbena Metaj? Mere fut në gjep. Nuk e mendoja kur që në jetën time të arria në një grevurie. Me gjithate, nena ben sakrificën për fëmijët e ti. Edhe unë e mora këtë sakrificë. Si kur dhe të vdes, unë dua që të më realizohen dy kërkesat e mija. Të meren pagat e prapambetura dhe të rifiloj puna. Pse them të rifiloj puna? Se kjo nuk është një ndërmarrje ndështuar. Se pushtet shqiptare nxjerrin me tonelate naftë. Dhe kjo naftë duhet të vinte në uzinën tonë. Dhe këta të rinjë që duan të mësojnë për teknologjinë e naftës, ashtu si që mësova unë, si që thotë dhe vajza ime, mama unë do bëjmë kimiste si puna jote, po si mund bësh kimiste, kur ndërmarrjes po punon prej 4 vjetësh, kur unë kam një ekonomi, mund të them të dobët, unë s'kam bukë. Me gjitha të, ju falenderoj, dhe për thirrjen që ju bëm zonjave, dhe kushdo qoftë, dera është e hapur për ne. Për derisa ne morëm këtë vendim, shoqe dhe motra tona, duam që të na iki lotët nga sytë, një herë për gjithmonë, se ka mundësi që kjo uzinë jo të punoj sot, se kemi hapur themele që kam qenë unë në shkollë të mesme, këtu e 40 vjetë, unë kam hapur themele aty, dhe sot jam këtu, për bukën e gojës. Është e rendur. Për të gjithë është e rendur, po sidomos për fëmijët, se erdhëm këtu dhe u futëm pa asnjë lloj kontakti me familjarët. U nisa për protest, për të drejtat, dhe kur erdhi puna e pam që shokët kaluan në një gjendje shumë të rend, menduam që të futeshim ne. Dhe burëm, thamë, jemi të forta se punoj me tre tune, pa ndërprerje, të sfilitura, me shumë hale dhe i dhamë drejtim, se jemi të forta e them dhe njëherë. Shprestojmë të na dëgjojnë. Jam e fort në shpirt, në zemër, nuk e di.
Jemi gratë shkolluara, mund të them. Të gjitha, jo unë, të gjitha këto mund të ruajnë sot rolin e një inxhinieri. Se sa del nafta, unë e marë, jam laburante, e shikoj dhe them, tapish. Pse them tapish? Se është cilësore, është e shkëlqyer. Ne u kemi bërë thirrje, jo vetëm juve, të gjitha zonjave, i kemi, unë personalisht i kam bërë thirrje gjithë qeverisë, kryeministrit, edhe presidentit një ditë nga mediat, dhe duam që të reagojnë për hallin tonë. Nuk jam vetëm unë, nuk jemi vetëm ne, janë 900 familje këtu në Ballsh. 900 familje që nga kjo uzin, nga një punëtor, në çdo familje punonte aty. Me një fjalë, në çdo familje një ishi punësuar që me atë rrog, jo se kishin të ardhat mjaftushme, po mbanin vetëm me buksat. Tani ne 2 vjet pa rroga. Jo bukë që s'kemi merë, ne jemi kredhë me borxhe, me kredije, me tjerat. Po edhe një nënë, si puna ime që jam me divorcuar, që fëmijët e mi s'kam fituar akoma gjyqin e pensionit. Kemi patu kemi hyrë në ministri, unë dhe ajo atje, me forcë e nuk na priti. Të këtë ndjeshmëri, le të japim një përgjigje negative, po të paktën le të vi këtu, edhe negative do të apërtypin. Po të paktën të ketë ndjeshmëri si nën qërë si ne. Kemi fatin e madhë që ministria është famër, ministria e kësaj që në përket ne është famër, po të paktën të vi, le të na përgjigje negative, do të apërtypin dhe ata, po të paktën të vi të bëjt takim. Kam punuar që 18 vjeqe dhe sot jam 53 vjeqe. Më kam shpëtuar lotot, se ajo punë atje në ka ushqyër. Po dhe që të ngelimi në këtë farë feregjej e këshu, nuk e dim. Të në këtë vinë gratë të fute në grevurie, kjo është turpi botës. Për bukë në gojës. Për gjakun tonë, për gjakun tonë. Asgjë nuk i kemi futu doru në gjep dikujt. As kujt, as dikujt. Ne duham gjakun tonë se vërtet me gjak kemi punuar aty. Për diri sa shoku jon ka lënë kokën atje. Para 3 vitesh, la kokën atje. Ta mam gjak me gjak kemi punuar. Jo me djesë dhe ne atë kërkoj. Asgjë tjetër. Ne erdhëm t'ju takojmë direkt, ju kemi parë, kemi jetoj me shqetësimet tuaja, janë zonja në gjithë Shqipërinë që e përjetojnë shqetësimin tuaj, e din që do të thot të jetosh me djersën e balit, e din që do të thot me ekonominë familjare, dhe të gjithë e kuptojnë që juve nuk ju amban pagën një biznes, por juve ju amban pagën qeveria dhe Edi Rama. Sepse nuk guxon asnjë biznes të mbaj pagën e punëtorëve nëse nuk ka mbështetjen e qeverisë. Realiteti që po jetojmë është ky këtu, është i disa familje, i qindra familjeve të varfra, i qindra mijëra të papunëve, kështu që nuk ka se si ta shikoja i realitetin këtu, nuk ka kohë, sa i po bën një show tjetër. Megjithatë, unë e them me shpirt, ne jemi me ju. Zërin tuaj do ta përçojmë lart, zërin tuaj do ta ngrem zërin për të gjitha problemet tuaja. Sot mundësia jonë është të ngrem zërin, mundësia jonë është fjala. Më vonë, kur ne jemi në pushtet, jam e sigurt që do keni mbështetje, sepse të mbështesësh nëna, të mbështesësh gra që lotojnë me lot në sy, besoj që shumë pak njerëz nuk do të kishin ndjeshmëri minimale për të ardhur, për t'i dëgjuar dhe për t'i mbështetur. Që ju ja keni prishur gjumin ati të gjatit, ja keni prishur gjumin me këtë që keni ndërmarrë. Dhe akti tjetër që i dolët për Zot, se Sokoli thotë ka Zota e uzinë, Zot jeni juve. Nuk është ai hajdut i radhës që ka ikur, që vjen njëri dhe ikën tjetëri. Hajdut i radhës ikur. Ju i dolët Zot asaj uzine dhe jeni për të përgëzuar që u futët në atë uzinë, treguat që jeni Zot ju, dhe nuk cënuat asnjë gjë tek ajo uzinë. Vërtet tha Zoti Rama që ajo është aty është bërë një katrahur. Por atë parë duhet të kthej një përgjigje të qartë tek ju. Kush është pronari? Ne kemi hapur portën para 2 ditësh. Nuk del pronari çuditërisht, duhet të paktën ndaj me duhet të kishte bërë një kallëzim penal që ju dhunuat prona. Nuk kemi kërkuar lëmoshën, edhe ju që gjendin në këtë vendim ekstrem që keni marrë, kërkoni një vendim gjyqi. Ditën e djeshme kanë reaguar instancat e avokatëve në gjithë botën, kanë shoqata ndryshme që kanë shprehur mbështetjen tonë rreth 500 avokatë në gjithë botën. Unë kam kontaktuar drejt për detyrë, kam atë mesazhin shumë qartë, sepse ne menduam se do të thyeshim mbas 18 ditësh ne nuk morëm asnjë përgjigje.
me burat këtu në grevurie. Por, nuk prisin që vendimi juaj të ishte kaq surprizë dhe kaq. Kjo tregon që gjithë fjalë që ne kemi thënë për 18 ditë nuk kanë gënjeshtra. Realiteti tregon që këtu është një tirop e madhe. Këtu po shkot drejt vdekjes së një qyteti. Nuk është puna se po gjejmë një zgjidhje provizore ne dhe po na ndihmojmë me një asistent social. Çdo bëhet në qytetin e Ballçit. Kur kjo uzin ka derdhur edhe derte deri para një viti, qindra milion dollarë.